Dil prej heshtjes. Në kujtim të poetit Zef Zorba, 1920-1993. Po çka kje kjo heshtje kaq e gjatë? Si gosht dhe ngullur në mur, poet, që e mërtivem harimit, a thu prap në burg të morën, e kam bajotës po shkletas në teatrën, e s'ke dal në pjas që 20 vjetë. A mundet, poet, mos gjegjet kur e thrasin, a mundet me kafshu buzën në terë, si dikur, në shkallët e kakariqit, ku shpirti zi njëriut frymën ja merë, barakave të rësines, shiut e baltës. Një za për të rrugës e kohës po të thret, për të i mendimit e ikës e largimit, qëfar ka që s'po hape tera, madhi për ty panadjek, dil prej heshtjes së goshtës së ngullur në mur, të në gjatë tjeta poet. Recetimi poetik nga autori, Kolec Travojini.